Emisión Educate Barcelona, una vale de radios premiera. Enya tok, chuye tu exue, eke zantash sami viet, shqiptaria chumbet mbulue, sot me mbaje edhe shqiptet flet. Emisionin dhe fjallin mund të dëgjoni nga e hëna deri të etën, me fillim në orën 22. Emisioni edukativ arsimor. Dëgjuesi nderuar, ju përshëndesim. Në kuadër të emisionit të sontëm edukativ arsimor, do t'ju njohim me jetën dhe veprën e rilindasit tan kombëtar Sami Frashëri. Filozof dhe ideolog i shquar i rilindjes kombëtare, lindi në Frashër me 1850 në familjen e një spahiu të vogël. Mësimet e para i mori në Frashër, kurse ato të mesmet në gjimnazin Zosimea të Janinës. Në vitin 1871 u vendos në Istanbul, ku filloi punën krijuese letrare shkencore dhe veprimtarin në më të mirë televizjes kombëtare shqiptare. Atje ra në kontakt dhe u lidh me revizjen përparimtare politiko-shoqërore dhe u njoh me shumë patriot shqiptar si Pashkovasën, Jani Vreton, Ismail Qemalin, Kristoforidin e shumë të tjerë. Gjatë viteve në vazhdim, por edhe më vonë, shquhet si mbrojtës i vendosur i të drejtave të popullit shqiptar, si një organizator e udhëheqës i lëvizjes politike e kulturore kombëtare shqiptare. Samiu ishte një nga themeluesit e kulturës në gjuhën shqipe, që lulëzoi në gjysmën e dytë të shekullit të 19, kur shkruajti 5 tekste për shkollën e parë shqipe, midis të cilave Abetare e gjuhës shqipe, më 1886, Shkronjtore e gjuhës shqipe, Gramatike e shqipës në 86-ën po ashtu, dhe Shkronja, një gjeografi në vitin 1888. Një vlerë të veçantë shkronjtoria e gjuhës shqipe, një nga gramatikat më të mira hartuar edhe në të kaluarën. Samiu dallohet edhe në fushën e letërsisë dhe të shkencës, fusha në të cilat botoi në turqisht mbi 40 vepra. Shumica originale, disa përkthime, një pjesë të të cilave mbetën të pabotuara. Në listën e gjatë të veprave të Samiut ka shkrime letrare, novela e shumë drama, fjalore, tekste shkollore, broshura për popularizimin e njohurive shkencore, studime mbi gjuhën e letërsisë turke e arabe. Samiu i dha popullit turk të parin fjalor normativ dhe etimologjik të turqishtes dhe të parën enciklopedi të historisë dhe të gjeografisë në 6 vëllime. Ai drejtoi gjithashtu disa organe shtypi, gazeta e revista si Feneri, pikrisht në vitin 1873, pastaj Kopshti në vitin njashtu 1873, Mëngjesi në vitin 1876, Zëdhënësi i Lindjes në vitin 1878 dhe Java në vitin 1881. Në gjithë pasurin publicistike, dallohet kryevepra e tij në gjuhën shqipe, Shqipëria, çka qenë, ç'është e ç'do të bëhet. Kjo e botuar më 1899, e cila më të drejtë është shumuar dhe si manifestim politik i rilindjes kombëtare shqiptare. Idetë dhe orientimet e kësaj vepre, së bashku me ato të fjalëve të urta e të botuara në turqisht dhe të gjithë veprës së tij të gjerë shkencore,
e bëjnë Samiun një nga dietarët më mezë që kanë zjerë historia e popullit shqiptar, atë dhetarin e madhë dhe humanistin e shuar të kulturës kombëtare shqiptare. Samiu vinte në bazë të zhvillimit shoqëror, mendjen dhe inteligjencën, po të merren parasysh kushtet historike në të cilat jetoi dhe punoi. Botkuptimi filozofik i Samiut duhet vlerësuar si botkuptimi më i përparuar i asaj kohe në Shqipëri dhe në Perandorinë Osmane. Në emër të arsyes, Samiu ngrit kundër rendit të parësyeshëm feudalo despotik, si dhe kundër padituris e obskurantizmit, kërkoi lirin për popullin e vetë, barazin dhe mirëqenjen për të mbështetur në punën e të gjithve. Në qoftë se në rrjetën e ngjarjeve nuk ndërhyn vullneti i Zotit, në qoftë se ato ecin sipas ligjeve të tyre të brendshme, atëherë sipas Samiut, forca vendimtare është mendja, inteligjenca e njeriut, që e lejon të zbuloj të mshëftat e botës edhe të të ecë përpara. Me anën e mendjes, të inteligjencës, njeriu shkruante. Samiu u lajmërua gjithnjë më tepër nga kafsha dhe u bë për herë më tepër një lev e fortë që shpuri lart e më lart qytetrimin. Idet më të afërta për Samiun, ato që ndeshën më shpesh në veprën e tij dhe që shprehen më me forcë, janë ato që kanë të bëjnë me kombin, me tiparët e tij, me rrugën e çlirimit kombëtar, me të sotmen dhe të ardhmen e Shqipërisë. Sendet më të shtrenjtë në botë, shkruante Samiu, janë nderi dhe atdheu. Ata që për dobi personale shkelin dashurinë e atdheut, ata shkelin njëkohësisht edhe nderin e tyre. Atë dashurinë ai e shihte si një ndjenjë të tillë, së cilës asnjë nuk mund t'i bëj ballë. Topi që shem kështjellat më të fuqishme është atë dashuria, thoshte ndër të tjerash Sami Thrasheri. Një problem i lidhur ngusht me kombin është ai i gjuhës. Shenja e komësisë është gjuha, shkruante Samiu. Çdo komb mbahet nga gjuhët. Kur një komb e humb gjuhën, humb dhe veten. Me çgëzim të madh shkruanin Samiu e Naimi në një letër dërguar një miku të tyre për arritjet në shkrimin e në lëvrimin e gjuhës shqipe. Armiqtë e kombit ton, thoshin ata, donin të na gënjenin që prej kohë se gjoja gjuha shqipe është një gjuhë prishur dhe trashamane, se nuk mund të shkruhet, se s'ka gramatik, se me të nuk mësohen shkencat e tjera. Por në fund, pan se shqipja u bë, u shkrua, u krijua alfabeti i saj, u hartua gramatika, u shtypën librat e shkencës, u përkthyen poezi të bukura prej çdo gjuhe të huaj. Me një fjalë u kuptua se çdo gjuhë përsosur dhe rregullt është shqipja. Në luftën për zhlirimin e atdheut nga robëria, një rol të madh sipas mendimit të drejtës Samiut do të luante bashkimi i popullit shqiptar. Ai fliste me admirim për forcën e bashkimit dhe për dëmin e grindjes e të përçarjes. Bashkimi, shkruante Samiu, bën të mundura sendet e pamundshme, kurse grindja bën të pamundura sendet e pamundshme. Një pengesë të madhe në rrugën e bashkimit politik ishte pikrisht edhe përçarja fetare, e mbajtur gjallë dhe e nxitur nga pushtuesit osmanë dhe qarqet politike shoviniste të shteteve fqinje. Samiu me gëzim bënte një konstatim që kishte në të njëjtën kohë edhe një dëshirë të tij. Shqiptari nuk njeh grindjen e fesë dhe luftrat e përgjakshme fetare që kanë njohur popujt e lindjes dhe të Perëndimit. Bashkimi i vërtet dhe i fort është ai që mbështetet mbi një themel parimor, mbi bindjet të përbashkëta. Bashkimi i ideve dhe i pajtimeve, shkruante Samiu, është më i fort se bashkimi i shteteve. Një bazë e tillë parimore për Samiun ishte dashuria për Shqipërinë, të së cilës duhet të nënshtrohej çdo lloj ndjenje dhe vlere tjetër. Shqiptari është shqiptar para se të jetë musliman apo krishter, shpallte ai, duke ngritur kështu idenë e komësisë mbi idenë e fesë. Samiu
ishte një luftëtar i të drejtave njerëzore, një paralajmëtar i një bote tjetër pa despotizëm dhe pa shtypjen e dinjitetit të njerëzit. Dëshmi për këtë, ndoshta më komplim kuptim plot, ja, është edhe qëndrimi i Samiut ndaj gruas. Problemi të gruas, të vendit të saj në shoqëri, të rrugëve të emancipimit të saj, Samiu i kushtoi një libër të tërë. Gruas ai njihte një rol shoqëror, atë të edukimit të brezit të ri dhe nëpërmjet tij të konsolidimit të vetë shoqërisë. Një shtet i qytetruar, shkruante Samiu, mbështetet në edukatën e gruas. Gjithashtu, ai i njihte gruas të drejta të barabarta me burrin në familje. Shkrimet e Samiut, e gjithë vepra e tij në shqip dhe në turqisht, është mbushur me një besim të madh në çlirimin e afërt të Shqipërisë, në një të ardhmen më të mirë të saj. E këtë besim, ai e mbështeste edhe në një varg faktorësh historiko-politik e psikologjik. Të tillë faktor për Samion ishin lashësia e popullit shqiptar, trimëria e tij, talenti dhe zgjuarësia, dashuria për punë e mbi të gjitha ishte atë dashuria. Samiu priste çdo ditë të dëgjonte lajmin e gëzuar të shembjes së despotizmit anakronik të sultanit. Ai punoi për ta përgatitur popullin për një të ardhme të lirë e të pavarur dhe me idetë e veprat e tij, si edhe me veprimtarim politiko-shoqërore, i frymëzoi shqiptarët të luftonin për sigurinë e saj gjatë gjithë jetës së tij. Vdiq në vitin 1904 duke lënë pas vete një vepër madhështore. Kur flasim për Sami Thrasherin, menjëherë më bie në tërmend vepra e tij madhështore, që më pas do të bëhet edhe plan programi i rindazve tan, Shqipëria çka qen, ç'është dhe ç'do të bëhet. Kjo gjë jo për fajin ton, sepse deri më sot vetëm nëpërmjet kësaj vepre është bërë i njohur kë dietar dhe enciklopedist i madh. Po të shikojmë veprat e Sami Thrasherit, do të gjejmë një larmi të shkrimeve, duke filluar nga gjeografia, historia, filozofia e të tjera. Jo me kot e kanë quajtur Samiun enciklopedi lëvizës. Sa për ilustrim, përmendim këtu enciklopedin e ti, Kamus el Alam, me 6 vëllime, me gjithsejt 4830 faqe, ku ka me mira njësi të veçanta historike dhe gjeografike, me karakteristika të holësishme, që shumë prej tyre nuk i gjenë dot diku tjetër. Samiu njihet gjithashtu edhe për temat që preku ai në shumë gjuhë të ndryshme, si në turqisht, arabisht, persisht, frengjisht, greqisht e të tjera. Ai njihet edhe si autori i romanit të parë të turqishtes moderne, Dashuria e Tatlatit me Fitnetin, si dhe hedhësi i themeleve për alfabetin e gjuhës turke. Por, qëllitrisht, në asnjë rast nuk përmendet kontributi i Sami Thrasherit që dha në fushën e islamikës. Kjo vrejet pikrish në dy arsye kryesore. E para është se kjo gjë ndoshta është lënë pas dore qëllimisht, edhe e dyta ndoshta studiuesit tanë nuk e kanë ditur një gjë të tillë. Sami Thrasheri, apo si që njëhej në librat e ti Shemseddin Sami, shkruajti dy libra në fushën e islamistikës, Qytetërimi Islam dhe Përpjekja e Heronjve për përhapjen e Islamit. I janë këto dy libra, sa do modest, të cilët Samiu vet i ka shkruar. Në fund të veprës Qytetërimi Islam, ai na paralajmëron edhe për dy libra të tjerë në këtë fushë, pikrisht Popujt Islam, e shkruar, e Tashmja dhe Ardhmja, dhe Qytetërimi Europian, në të cilin, si thot Samiu, do të trajnonte se qytetërimi i tanishëm Evropian ka lindur nga qytetërimi Islam. Për fat të keq, këto dy vepra, Samiu nuk arriti t'i shkruante dot. Arsye e këti shkrimi, që po paraqes për para jush, për të paraqitur Sami Thrasherin ndryshe nga ç'është paraqitur ai deri më sot,
ku herëherë është abuzuar me personalitetin e tij, duke e quajtur edhe disa herë filozof me prirje epikuriane, si njeri kundër besimit tek Zoti dhe te feja. Por po të shikojmë këto dy libra, do ta njohim sa miu në vërtet rreth këtyre gjërave dhe do të shohim se thënjet e mësipërme janë të pa baza dhe vetëm si produkt i periudhës realizmi socialist që fatkeqësisht vazhdojnë edhe sot. Po të shikojmë librin Përpjekja e heronjve në përhapjen e islamit, do të shohim se Samiu hap, pikrisht e hap librin me falënderimet ndaj Allahut, i lartësuar është ai, dhe me bekimet mbi të dërguarin e Allahut, Muhammedin a.s. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të. Gjithashtu ai përmend edhe ajetin e Kuranit, famë lart, ku thuhet e vetmja fe e pranuar tek Allahu është Islami. Gjithashtu ai në të kundërtën nga vllai i tij Naimi, që del si bektashi herher dhe panteist në të shumtën e rasteve, na del një musliman sunit. Më pas ai vazhdon, robi i varfër, nevojtar, sa mi frashër i thot: gjuha arabe është gjuha të gjithë muslimanëve, gjuhë shkencore e përbashkët për gjithë dietarët. Për këtë arsye e pash nevojshme të shkruaj këtë doracak të shkurtër në këtë gjuhë. Me këtë doracak nuk kam për qëllim të shfaqit dijen dhe fuqin time krijuese, por dua që të jetë i dobishëm për të gjithë vlezrit e feson. Ky doracak, Allahu e ruajt, bën fjalë për mënyrën e përhapjes së islamit në përvise të ndryshme, për jetën e popujve musliman, përviset ku popujt e tyre herë tavon e pranuan islamin. Ndërsa, sa i përket përhapjes së islamit duke i bërë një krahasim me krishterimin, Samiu thot, islami ndryshe nga krishterimi në përgjithësi është përhapur vetvetiu, pa përdorimin e forcës. Kështu vazhdon Samiu, edhe më poshtë duke edhe në argumente edhe kundër argumente për ata që pretendojnë se islami është përhapur me forcë. Po të shikojmë librin e dytë, Qytetërimi Islam, do të shohim një Sami me një kulturë të gjerë, i cili nuk njeh vetëm qytetërimin islam, por edhe shumë qytetërime të Evropës perëndimore. Edhe në këtë mënyrë ai shtron shumë çështje interesante. Në fillim të veprës Samiu jep shpjegime të mjaftueshme edhe të arsyeshme rreth dallimit të njerëzit nga kafshët dhe dallimin e njerëzve midis tyre. Njeriu, thoshte Samiu, ka diçka që se ka askush, mendjen dhe inteligjencën, por dallimin mes njerëzve nuk e bën ngjyra lëkurës apo rroba që ka të veshura, por e bën fuqia e tij mendore dhe shkencore. Pra qytetërimi i tij, për Samiun, thelbi i qytetërimit është masa e zhvillimit të tij, është edhe vetë dituria. Pas këtyre që tha më lart, Samiu futet në thelbin e problemit. Ai u përgjigjet shumë pyetjeve që qarkullonin më së shumti në kohën e tij. Ç'është qytetërimi islam? Fryt dhe rezultat i kujt është ai? A mund të quhet qytetërim islam, qytetërimi arab? Si dhe sa ka ndikuar qytetërimi islam në kulturën evropiane? A është kufizuar qytetërimi islam vetëm tek një popull dhe tek një bashkësi, komunitet e të tjera? Tezën që dhe sot shumë njerëz e ngatërrojnë qytetërimin arab me ato islam, Samiu e shpjegon shumë mirë dhe qartë. Ai thotë se qytetërimi islam është fruti fesë islame dhe është paraqitur bashkë me paraqitjen e islamit dhe nuk është produkt mendor dhe përpjekje e popullit arab, sepse po të ishte ashtu, arabët edhe para islamit, thot Samiu, do të duhej të ishin të qytetëruar, si dhe shton faktin se në përparimin e qytetërimit islam marrin pjesë të gjithë popujt që kanë përfaqësuar islamin. Gjithashtu ai përmend se shumë dietar dhe personalitete të qytetërimit islam janë jo arab, si dhe Sinai është persian, Farabiu është turk, Salahuddin e Jubi është kurd, e kështu me radhë.
Samuel Sharon, edhe atë shkencëtare që mendojnë se qytetërimi evropian ka lindur nga qytetërimi i lashtë grek dhe thotë se Evropa u njoh me Platonin, Aristotelin, Plometeun, Euklidin vetëm nga veprat e përkthyera në gjuhën arabe nga dietarët islam. Qytetërimi islam ndryshe nga qytetërimet e tjera ka disa karakteristike të veçanta. Ai, thoshte Samiu, nuk është ndërprer asnjëherë ndonë se gjithmonë ka patur përpjekje nga misionarë të ndryshëm edhe për ta zhdukur atë. Kjo ndodhë, thot Samiu, sepse ai mbështetet në fenë islame e pikrisht në mësimet e Kuranit dhe traditës profetike. Për të treguar shkallën e qytetërimit islam në 8-9 shekujt e parë të paraqitjes së islamit, Samiu tregon për arritjet e muslimanëve në fusha të ndryshme të shkencës, në astronomi, matematik, histori, gjeografi, në shkencat natyrore, në mjekësi, filozofi e letërsi. Këtu ai përmend me qindra emra që kanë dhënë kontributin në fushat e mësipërme. E tillë ka qenë edhe bota islame në 8-9 shekujt e parë, bënin garë në dituri, shkencë, dije fetare e të tjerë. Arriti puna sa në kohën e halifës e njohur Mamun, veprat e dietarëve të pashoheshin me flori. Këto ishin pak fjalë rreth Sami Frasherit dhe kontributit që ai ka dhënë në fushën e islamistikës, duke mos pandehur se në këtë shkrim shteruam një oqean të madh, siç është edhe vetë Samiu. Shpresojmë të kemi hedhur pakës dritë mbi fakte që deri më tani janë lënë pas dore, ndoshta qëllimisht nga studiuesit tanë. Të ndëruar dëgjues, tani për ju do t'ju sillim disa aforizma nga Sami Frasheri. Duhet të shfrytëzohet mirë koha, sepse jeta nga koha edhe përbëhet. Virtyti i bën të dashur njerëzit e mdhej, njerëzit e zakonshëm, dëfrimi dhe zbavitja të këqit, vagabondazhi dhe delikti. Duhen shumë mend të shëqrohesh me njerëz pa mend. Ska gjë më të keqe se të përqeshurit, sepse me shumë prek të mirët se sa të këqit. Pendimi është pranvera e mirësjellës. Po të bjerë një pik ujë në det, nuk thahet. Megjithatë gjuha është gënjeshtari i zemrës. Tri raste kanë tre virtyte të pëlqyeshme: të ndihmosh nevojtarët kur janë në gjendje të vështirë, të thuash të vërtetën dhe në zemrim e sipër, e të falësh kur je i Zoti të ndëshkosh ose të akmerësh. Ato që ka di një njeri në krasje me ato që ka nuk di janë asgjë. Fjalët e keq dashësit janë si qymyri, që edhe posë të dogjën të nzin. Gabimet që harrohen për sëritën. Pema më e ëmbël është ajo që vjel me duar tua. Peri ngatruar nuk zgjidhet me ngut. Për të qenë i lumtur nuk duhet vetëm të dish, por dhe të duash. Njeri i Zotit nuk është ai që s'ka të meta, por ai që i pranon të metat e tij. Njeriu që të bëhet edhe më i Zotit, nuk duhet të harroj edhe ato që ka mësuar. Një punë e bukur
është më e dobishme se 1000 fjalë të bukura. Njeriun e bëjnë të përjetshëm vetëm veprat e tij. Në vend që të sheshes dituri dhe zotësi, përpiqu ta fitosh atë. Njerëzit janë të njëjtë para natyrës, edukata i bën të dallohen. Shoku më i pavlefshëm është ai i cili për një fjalë që ka dëgjuar për shokun e tij nuk e don më atë. Ai që pëlqen veten e tij nuk pëlqehet nga askush. Shpagimi më i ëmbël është të bësh mirë kundër të keqës që të është bërë. Po të përdoret mirë koha, do të mjaftoj për të kryer çdo punë. Bukuria e njeriut përbëhet nga bukuria e fjalës që ai flet. Njerëzit e mirë janë gjykuar të bëhen sklever të të këqinjve. Dashuria është e ëmbël, por përfundimi është shumë i hidhur. Njeriu i paisur me edukat dhe me moral të mirë, në çdo gjendje që rëndodhet, prapse prap njeri është. Mësimi më i madh në këtë botë është vështërsia. S'ka sukses ai që nuk has në vështërsi. Çdo gabim i gruas së ndershme është i falur nga burri i saj. Thjeshtësia është bukuria kryesore e grave, së gjendjes shumë rrallë. Mirësia që pritet të bëhet për një kohë të gjatë humbë vlerën kur realizohet. Për dashurin, s'ka gjë më të ëmbël se lotët e syve që fshifen me njërën dorë e me tjetërën të të dashurës. Liria është thelbi i shpirtit dhe i mendjes. Aty ku s'ka liri, mendja dhe shpirti fahen si bima pa ujë. Butësia bën njeriun gjithçka përveç pasurisë. Vetmia është më e mirë se shoku i keq. Çdo mizor e ka edhe ditën e vet të gjykimit. Ruaju nga miku që bisedon me armikun tënd. Pleqëria nuk është jetë. Guzimi e bën njeriu të mund edhe luanin. Megjithatë xhelozia është humnera e dashurisë. Mos ju afro atij që nuk të pret mirë. Ruaju të mos e mërzitësh atë që të nderon. Shumë herë njerëzit e bëjnë mik atë që e bën keq, e armik atë që u bën mirë. Njeriu i përsosur është ai i cili çka bën me sy të botës mund të bëjë në vetmi, dhe çka bën në vetmi mund të bëjë në sy të botës. Të ndëruar dëgjues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për jetën dhe veprimtarin e rilindasit ton kombëtar Sami Frashëri. Ishte ky emisioni edukativo arsimor në valjet e radios Premiera. Ekipi realizues Ramadan Latifi dhe Unamiri ju dëshirojmë qasje të këndshme edhe më tej me programin tonë.